Ale eu mă dor să sută prei de rasă, pentru mi-i pas în geamii. Uite și mă cel urmă. Uite pe cine și mă cel urmă. Nu fi ta să tim, pe zidia așa, ce nu fi ta să tim, ci ce gjithë te e të bërë, në kohën e selepta. Unë nuk fi ta să tim. Ndoshta, ndoshta, për te isa, dhe ose dhe e atëherë që të kemi një transmitim, do të ishte më e pëlqyeshme që se i cili ta zgjidhë sutrën si pas mundësive të cilat kanë qenë e sahabët. Shtyllat të mija, muret, pra, pjesët të cilat janë të palmoqe. Ndërsa, si është si duhet në shumë vende në Europë, i kanë bërë disa shkopi, disa drumë. Lezeshme ku ishe pëshu, por do të thotë me të vërtetë që kjo kujtje është me vratë, se kjo është maskaha, kjo e ka imun maskaha, dobi. Është dobi që shëjati ka dëshmu për të. Ska dyshim që në shëjati, kjo ka vlerë, fale me sutra. Dobi që shëjati ka dëshmu për të, shumurë. Se më zbohet? Por është dobi që shëjati ka dëshmu për të, dhe ka qenë në mund që në të kokë bërë. Se s'ka pas dhe asë të druje dhe, ka pas. Dobi që të shëjati ka dëshmu për të, dhe ka qenë në mund që të bërë, atëherë preferohet që ndrimi dhe e sa të vijë të nësëvëtim që e kanë bërë ata. Nëse nuk kemi të nësëvëtim që e kanë bërë ata, atëherë dhe nëse bërë. Kjo të tjetë në ndjekja e sunetit për nëmejë sallallahu alaihi wasallam, ashtu si që duhet. Nuk jam pytë më parë për këtë pytje, që është nëse më të hera e parë që pytë më këtë pytje, dhe më të hera e parë që e them të mendim, kjo analizë. Këtë analizë e bëj, e kam parë shpesh herë këtë, këto pengesat, në përgjëmija në Europë, që mos është shumë e prahavë, dhe problemi që nëse bërja të cilat të nuk mund të më sërëti që është në të duar. Së mund të atëm të shtati, mund të ketë të asërëti, mund të sërëti. Unë nuk di që të ke qenë kjo vrema. Por në qoftë se njeri u ka mundësi të ndalohat në kjo, të ndalohat dhe është të njerë në dhe në qoftë se ka mundësi të përdojë një sutre e cila është mrenda të të mundësive të qena mundësi në kohën e sahabëve të ndalohet. Se se kjo e në gjantë, atyre vizave që shtrohen në sakë, në veshë, atyre spangove, lastiqeve, në jetë e gjurë, është dobi që ka dëshmuar shëjati për vlerën saj, por është dobi që në shëjati në stanë, a që në mundë që në të të bësh, por nuk është bërë, nuk kemi argumente. Nuk mund tjetë ndoshë në atë nivelin e verës të saj, por është në lojën e saj. Është në lojën, nuk është në nivelin e verës të temës pash, por në lojën e saj. Mundë të marrësh dhe një argument, referus për të, mërbetën e japë në shumëgjizim. Nuk marrë që për me e sëratë të pas një shtis, por Allah teksor që i të shtisën e ka pas gjithmonë që atë ultimeve. Nuk të marrë një shumë që për me e sëratë që ka pas shtis, e ngujtë e që të faqë, por e ka pas gjatë ultimeve. Dhe duhet të kërkut, nëse ka një argument, punonë të. E nësishme është edukatë, që që në përëm argument, nëse më duke dhe zuarë, më të pake parasysh të kujtje, që gjatë lecimeve të mija nëse ka hasë në një argument, o jo vetëm kaq, argument të shpjeguar si argument për të qeshtje. Se ndryshe që pa që jemi se në një.
Și argumentul cu câștigător și măsă ăsta. Argument? Po, o lei și pe gură să mă se nervă, ce cât ești, mă? Ce? Eu ești răi. Care la, care măsă, de fehmul sene. Care la, care măsă, e de cutinul sene. Atere, mă temi ce, ok. De atere, nu ca penges, o să rândes, ne spune să njeriu, stopor. Po, eu ce tu ești njerëzër kjo është bidat. Hadari. Në në kujtes, zhdo njerëzër kjo është bidat. Po, zhdo njerëzër kjo është hadari. Unë nuk kam dhije vëve. Qo se ju keni dhije thoni, unë nuk kam dhije vëve. Tu që unë këtu nga me, qif, hajtë muaka vëllim muajnë dhe. Dalojate unë dalon dhije të ditë.